Mbrëma, mirëserë, do të jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, do të jemi bashkë në vijim. Dy ditë pas arrestimit të vendrit dhe masës sigurisë ndaj Berishës, ka nisur bllokimi i aseteve financiare dhe të paluashme të familjes së gjerë të ish kryeministrit. Në gjirin e Lalzit, por edhe në pronat në kryeqytet në rrugën e Elbasanit, ka mbërritur policia, ashtu si kundër pritej, tre oficer të policisë gjyqësore kanë zbarkuar te pallati i ish kryeministrit Sali Berisha, ndërsa kanë qëndruar vetëm pak minuta. Megjithatë, mbetet për të parë në një tjetër reagim zyrtar për veprimet e oficerëve të policisë gjyqësore. Blokohen ndërkohë të gjitha llogarit e Jamarbër Maltezit. Dhe Jamarbër Maltezit, ditën e sotme doli para gjykatës posaçme për njohjen e masës së sigurisë caktuar ndaj tij arrest me burg. Ermal Via ka ndjekur përgjatë të gjithë ditës së sotme proceset që janë kryer, të gjitha seancat në gjykata. E kemi kolegun në një lidhje të drejtë për drejtë për të na dhënë detaje se çfarë ka ndodhur deri më tani. Atëherë Ermal, kishte një tjetër shtyrje të seancës në mos gaboj me dy orë të tjera. Pse? Vjol, ka qenë, po themi, një seancë maratone ditës sotme, pa nisur ende, duhet thënë kjo, për shkak se fillimisht gjykata e posaçme njoftoi që në orën 13:30 minuta do të bëhet verifikimi masës sigurisë për Jamarbër Maltezin dhe për shtetasin Fatmir Bektashi. Për të dy, fillimisht edhe pse nisi seanca në orën 13:30 minuta, kanë qenë avokatët mbrojtës që kërkuan të njihen me aktet e dosjes për shkak se nuk janë vënë dinitë në këtë moment. Gjykata njoftoi që do të jetë 2 orë kohë, në momentin që u mblodhën sërish në seancë rreth orës 16, sërish kërkuan sërish kohë, kjo për shkak në fakt edhe të dosjes së madhe voluminoze të prokurisë së posaçme në lidhje me provat dhe gjithë fashikujt hetimor në lidhje me hetimet e nisura për po themi për atë që cilësohet si afera për kompleksin Partizani. Për këtë gjykata vendosi që në orën 18 të rinis seansa për verifikimin e masës sigurisë për Maltezin dhe Bektashin, edhe pse avokatët e tyre mbrojtës kërkuan që seanca të zhvillohet ditën e nesme. Por në fund gjykata vendosi që kjo seancë të nis në orën 18, më pak po themi se rreth 60 minuta shpresërisht të rinis seanca. Kujtojmë në fakt që Maltezi ka mbritur në ambientet e gjykatës, i shoqëruar me një furgon policie dhe më pas është paraqitur dhe në ambientet e gjykatës në një foto të siguruar dhe prej nesh ku Maltezi shfaqet në ambientin e qelqës të gjykatës së posaçme, ndërsa Bektashi u paraqit në shoqërinë e dy efektive të policisë dhe më pas u fut në ambientin e brendshëm të gjykatës së posaçme për të njohur me vendimin e dhënë në mungesë nga gjyqtarja Irena Gjoka me kërkesë të prokurorëve të posaçëm Engeleta Milonaj dhe Arben Kraja në lidhje me hetimet e nisura prej tyre sa i takon aferës së privatizimit të ish kompleksit Partizani. Kujtojmë që Jamarbër Maltezi akuzohet nga prokuroria si i përfshirë në akuzën e korrupsionit dhe të pastrimit të parave. Me të njëjtën akuzë është dyshuar dhe është lëshuar mas sigurie edhe për Bektashin, për ky fundit do të hetohet sipas prokurorisë në masën e detyrimit për të paraqitur në prokurori dhe një mas tjetër është ajo e heqjes së pasaportës dhe ndalimit për të dalë jashtë shtetit. Ndërsa për Maltezin është caktuar masa në mungesë ajo e arrestit në burg si i dyshuar për korrupsion dhe pastrim të parave. Jemi duke transmetuar edhe pamjet të cilat janë marrë nga ambientet e brendshme të gjykatës ku duket Maltezi, Arbi Maltezi ulur në bankën e të akuzuarve. Po Ermal, atë që po shihni në këto momente është një moment i zotit Maltezi në ambientin e brendshëm të gjykatës, teksa dhe aty është vënë në dispozicion fashikulli madh hetimor i prokurorisë së posaçme, ku duke se është teksa e shfleton apo shikon provat e prokurorisë dhe për të bërë përveç avokatëve të tij mbrojtës, për të bërë dhe ai vetë mbrojtjen përballë gjyqtares Irena Gjoka ditën e sotme, kur do të verifikohet edhe masa e sigurisë. Ajo është po thojë është në lidhje me hetimet e prokurorisë së posaçme që përveç Maltezit dyshon se edhe ish kryeministri i vendit zoti Sali Berisha është i dyshuar për korrupsion pasiv, kjo për shkak se prokuroria ka dyshime se prej vitit 2005, kohën në të cilën zoti Berisha ka ardhur në pushtet dhe ka mbajtur detyrën e kryeministrit të vendit, ka favorizuar familjarët të cilët përfituan, po themi, truallin e tokës
ku ishte kompleksi partizani, por në mënyrë të dyshim, thot prokuroria posaçme, teksa ka nxjerr akte ligjore dhe nënligjore për të favorizuar persona që do të trashgonin këtë si përfaqe toke dhe pas tyre fshija Marlboro Maltese, ku ky fondit i ka përfaqësuar këta familjar fillimisht në procedurat ligjore në përfaqësinë e tyre në institucione të ndryshme shtetërore dhe më pas edhe po themi në shitjen dhe në ndërtimin e një kompleksi pallatesh në zonën e ish kompleksit Partizani. Për këtë prokuroria ka bërë përgjegjës kryeministrin Sali Berisha duke lëshuar edhe ndaj tij masën e detyrimit për të paraqitur dhe heqje të pasaportës, masë e cila është pranuar nga gjykata, pra gjyqtarja posaçme Irena Gjoka ka pranuar kërkesën e prokurorisë, duke caktuar ndaj zotit Berisha detyrim për të paraqitur në prokurori dhe heqje të pasaportës dhe ndalimin e tij për të dalë jashtë kufive të Shqipërisë. Për zotin Berisha nuk është caktuar ende dita dhe ora, po themi se kur do të verifikohet masa e sigurisë. Kjo sa ko efektivit e policisë gjysore nuk kanë dorëzuar ende proces verbali në rase e ati është komunikuar, po themi, ky vendimi gjykatës apo jo. Kujtojmë që edhe më herët prokuroria ka vendosur në sekuestro të gjitha pasurit e zotit Jamar Bër Maltezi me dyshimin se ato mund t'i krijuar nga aktiviteti kriminal pasi nuk justifikohen me burimin e të ardhurave dhe prej orëve të para të ditës së sot, më ashtu siç e keni ndjekur edhe në raportimet e drejtë për drejta, ne kemi mundur faktor të raportojmë prej gjirit të larësit apo dhe në ambjendet tjera ku prokurorie posaçme me ndimin e oficerve të policisë gjyqësore dhe agentve të agjensisë së pronave të konfiskuara dhe sekuestruar kanë bërë sekuestrimin dhe komunikimin e vendimit të gjykatës në lidhje me pronat që janë në zotrim të zotit Maltezi. Ky i fundit, përveç akuzës së korrupsionit, ka dhe akuzën tjetër, atë të pastrimit të parave, me dyshimin, thot prokurorie posaçme, se është bërë pjesë, po themi, e aferës së kompleksit Partizani, edhe pse ai ka investuar një shumë prej 45.000 euro, në fund ka mundur të siguroj një shumë prej 5.4 milion euro, e gjë e cila si pas prokurorisë mund të ketë dyshime për pastrim të parave. Ermal, falenderoj. Ermal Via ishte në një raportim të drejtë për drejtë nga SPAK, nga aty ku ka raportuar përgjat gjithë ditës së sotme për seancat të cilat janë zhvilluar në këtë gjykatë dhe sekondër na informoi sërish të shtyr seanca për Jamar Bër Maltezin dhe Fatmir Bektashin orën 18 pritet që gjykata të mblidhet sërish për këta dy persona. Ndërkohë do të ndalemi sërish te kjo çështje, kam në një komunikim të drejtë për drejtë me studion zotin Jordan Daci, jurist. Mirëmbrëma Daci. Përshëndetje. Për ta nisur nga fillimi se çfarë do të thotë ky proces ndaj një emri të profilit të lartë të politikës shqiptare, procesi ndaj një ish kryeministri, ndaj një ish presidenti nga Drejtësia e Re, tregon se më në fund sistemi gjyqësor po funksionon dhe askush nuk është mbi ligjin dhe në fund kemi një prokurori të fortë e cila nuk zmbrapset nga pushteti politikës. Po kjo nuk duhet presnim këtë rast për ta provuar, besoj gjithë në këto dy vitet e fundit është provuar që asnjë person nuk mund të shmanget ndjekjes prokurorisë posaçme dhe gjykimit nga gjykata e posaçme. Kjo është e provuar në 10 raste dhe besoj do provohet dhe në shumë raste të tjera dhe kjo është një gjë për të përshëndet. Për te faktit se sa qëndrojnë apo jo akuzat për rastin konkret që është një çështje që do duhet provohet në një proces të rregullt. Korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor kryer në bashkëpunim konkretisht për Sali Berishën, kryer në bashkëpunim me shtetasin në Maltezi. Kjo si vepër çfarë parashikon dhe nëse shpallet fajtor, Sali Berisha rrezikon burg sa vite? Pra çfarë parashikohet? Po është shumë herët për të dalë në konkluzione nëse do shpallet fajtor apo jo, sepse niveli i provave që gjendet të fashikull sot janë në nivelin e dyshimit, pra do duhet që të zhvillohet një proces edhe i mëtejshëm hetimor, dhe pastaj do të jetë një gjyq i cili besoj do jetë gjyq i gjatë, i cili do duhet të vendosë nëse jemi apo nuk jemi përpara rastit të fajësisë. Padyshim që vepra është një vepër e rëndë dhe normalisht parashikon marzhe dënimit të larta. Mbi 10 vjet, pra është 14-12 është si vepër, por të thuash nëse do dënohet apo jo është e parakoshme dhe padyshim do të cënon të prezumimin e pafajsisë personave të përfshirë. Jo, ne nuk mund ta themi këtë, po themi si vepër penale, korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror dhe të zgjedhurve vendore në bashkëpunim. 4-12 vite burgim parashikohet, po është ndryshim i kodit penal i bërë kohëve të fundit dhe është rënduar, se më parë ka qenë më pak si vepër penale. Duhet kemi parasysh që këtu me siguri do ketë pasur shumë persona të tjerë të cilët do ishin pjesë e hetimit, por duke qenë se të gjithë ata kanë vepruar në cilësinë e detyrës së tyre,
ka kaluar më shumë se 10 vjet, për rrjedhoi është parashkuar vepra penale, është përdorim detyrës dhe mendoj që rrethi personave do jetë vështirë që të zgjerohet. Nuk besoj se do zgjerohet me zyrtarët e tjerë të cilët kanë qenë pjesë e gjithë kizin zhime. Jo ishë ministra po, po themi ishë ministra po funksionarë të tjerë të lartë, se ata kanë ndihmuar... Nuk mendoj, përsa ko nuk provohet që ata kanë përfituar vetë nga këto transakcione, qoftë edhe në nivel dyshimi, nuk mund të hetohen mo, sepse parashkruar vepër penale përsa i përket shpërdorim detyrës. Sepse ata do ishin vetëm për shpërdorim detyrë në këtë rast. Pra fakti që nuk janë përmendur në dosje, po thua dhe emra të tjerë, emra ish funksionarësh të lartë, ish ministrash të tjerë. Jo, përsa i përket përmendjes, mendoj që standardi që duhet ketë akuza është që duhet i përmend të gjithë personat e përfshirë, pa përjashtim, dhe të thotë që këtë personu nuk e ndjek dot se ka kaluar vepra. Pra publiku dhe kushdo me drejtësia nuk mjafton vetëm të bëhet, por duhet edhe të përçohet. Kështu që drejtësia ka një mesazh të dytë që do të thotë duhet që ti nxjerr të gjithë emrat të cilët janë përfshirë dhe të thotë për secilin arsyet pse nuk janë pjesë e hetimit sot. Po. Nëse ka gjithmonë emrat e tjerë. Po mirë, bazuar në dosje dhe në provat dhe pretendimet e SPAK deri më tani, në dosjen që është shtuar, nëse Berisha nuk do të kishte këtë kriterin e moshës, pra mbi 70 vjeç, do ishte sot në të njëjtën mas sigurie si Jamar Bërmaltezi? Jo, nuk është pengesë mosha, sepse mosha për këtë rast, mosha për rastet kur parashikohet një dënim në minimum në mbi 10 vjet apo një dënim tjetër më i rënd, nuk përbën pengesë mosha në varësi të rrethanave dhe rëndësisë së çështjes. Pra nuk është për shkak të moshës në gjendje të lirë, por gjykata e ka konsideruar si mas të mjaftueshme për sa i përket elementit të sigurisë. Nëse ky dyshim do ishte i plot, mundej që gjykata në parim të jep të dhe arrest në burg për shkak të masës, por gjykata ka vlerësuar që masa e përshtatshme për rastin konkret është kjo. Mund të ketë në vijim ndryshim të masës së sigurisë? Nuk mendoj se do ketë pa pas shkak. Masat e sigurisë ndryshohen vetëm kur personi nuk themi nuk respekton atë çfarë ka urdhëruar gjykata. Vetëm atëherë mund të kemi rëndim, por jo gjithmonë duhet të mendojmë rëndimin maksimal, mund të kemi edhe alternativa të tjera të cilat janë më të lehta. Këto janë gjithmonë hipotetike. Mirë, datës se duhet të ndalim pak të sekuestrimi i pronave. Ditën e sotme është bërë me dije që do sekuestrojnë të gjitha pronat e pasurit e paluashme në pronësi të Jamar Bërmaltezit, po ashtu si kundur e sekuestruan edhe logaritë e ti bankare. Tani, nëse marim rastin e kompleksit Partizani, aty ka objekte banimi dhe të tjera objekte dhe ka njërës e cilët kanë paguar dhe kanë blerë prona atyre. Qëfar ndodhë? Shiko, nuk është rast i parë i sekuestrimit, ka plot raste tjera ku janë sekuestruar në kuadër të ligjit antimafia, apo në kuadër të këtij rasti, ky është një rast ku janë pra është brenda procedurës së procedimit penal, nuk është me një listë posaçme. Që do thotë vetë fjala preventive, do thotë është sekuestër e cila parandalon mundësinë e humbjes apo tjetërsimit me qëllim që nëse do vërtetohen themi akuzat, shteti mund kaloj vendos në fund gjykata mund vendos konfiskimin e tyre në favor të shtetit. Sigurisht që personat e tretë të cilat kanë përfituar pasuri, si edhe në rastet e tjera, janë në mirë besim, pra ata nuk kanë ditur, por rrjedhoi ato të vazhdojnë të mbajnë pasurit e tyre dhe nuk mund të cenohen nga, por vetëm pasurit që janë drejt për drejt personave që i nështrojnë kryer masa, vetëm ata mund merë. Pra pasurit të cilat janë tjetërsuar më përpara se sa filloi procedimi dhe janë në mirë besim ndaj shtetit dhe ndaj autoriteteve tjera, nuk mund të cenohen dhe ky është parimi dhe i kodit civil. Daci, të falenderoj, falenderoj që ishëm e mua. Falenderoj të dhe ju. Në të vazhdojmë sërish në të njëjtën temë, ndërsa Sali Berisha sulmon SPAK dhe qeverinë për goditjen ndaj familjes së tij, Gasmen të Bardhi, duket se po mban një tjetër qëndrim përsa i përket aferës Maltezi Berisha dhe aleati i rigjetur i ish-kryeministrit thotë se Partia Demokratike nuk ka betej me drejtsinë, por si jurist të Bardhi thotë se SPAK duhet i kishte kërkuar autorizim kuvendit. Ndërkohë, Lulzim Basha vazhdon të heshtë. I ngecur me SPAK-u dhe Berishës, Gazmen Bardhi mori kohë për para se të mbante një qëndrim, të cilin e lexoi nga kuvendi i Shqipërisë. Ne, deputetët e opozitës, nuk kemi betejë me drejtsinë. Gjuha e Bardhit nuk ngjante me atë të Berishës, dhe në deklaratën për shtyp, drejtësia nuk u sulmua, e as nuk u akuzua se po përdoret nga qeveria. Mbështes pas një rezervë, barazin e cili do për para ligjit.
por Bardhi ju bashkuaj kryeministrit duke kundërshtuar procedurën e ndjekur. Të dy amasat e sigurimit kufizojnë lirinë e tij të lëvizjes. Kufizimi i lirisë së lëvizjes së zotit Berisha pa autorizim të kuvendit është një shkelje e rëndë kushtetuese që ngre pyetje të forta mbi arsyet e nxitimit të SPAK. Deklaron se vota e tij do të shkonte për drejtsinë dhe jo për partinë. Personalisht do të votoj në favor të çdo kërkese të organeve të drejtësisë që do të vinin në kuvend. Nuk përmendi fare akuzat për korrupsion dhe përfitimin e 5 milion eurove nga Berisha dhe familja e tij. Por Gazmend Bardhi i kujtoi drejtësisë disa raste për të cilat SPAK sipas tij nuk ka bërë atë që i bëri ish kryeministrit. Edhe kur shohim se si koka e inceneratorëve Edi Rama, që ka ndryshuar 3 herë ligjin e koncesioneve me propozim të Klodian Zotos, edhe kur shohim se si Olsi Rama, koka e laboratorit të Xhibrakës, nuk është në burg, edhe kur shohim se si Arben Ahmetaj lejohet me vedije të arratiset nga Shqipëria, ne nuk kemi betejë me drejtësinë, përkundrazi, e kemi inkurajuar dhe mbështetur të bëjë detyrën. Në fund, Bardhi hoqi dyshimet e një divorci politik me Sali Berishën, duke folur për një aksion të bashkuar opozitar që do të vazhdojë. Dua të siguroj qytetarët se betejë e opozitës bashkuar me qeverisjen e Edi Ramës ka qenë dhe do të jetë e pa kompromis, me çdo kosto. Avokat Hidajet Beqiri thot se Sali Berishën e pret të qelia dhe si pas ti e marja në netim për çështjen e favorizimit të dhëndrit për kompleksin Partizanin, gjatë shpres se ishkur ministri do të përgjigjet para drejtësis edhe për aferat të tjera si ajo e shpërthimit në Gërdec apo çështja CSD-a. Do hetohet çështja, mbasi do hetohet çështja, do gjykohet në gjykat dhe mbasi të gjykohet çështja për këtë vepër penale, ai bie fjala do dënohet 5 vjet burg, se ka që ka korrupsioni pasiv. Por bëj një parantez, po të kishte vetëm kaq, ishte gjë, domethënë e ka lulje i këtij gjë, po problemi është që ai mund të dalë detajet. Po problemi është që ai akuzohet prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës ose më mirë e shpallun on grata prej tyre dhe prej Britanisë Madhe për korrupsion të lartë shtetror. Korrupsioni i lartë shtetror nuk është vetë, nuk është kompleksi Partizani. Kjo është është më vogla e të voglave. Pra ka dhe tjera. Kjo, domethënë e çel i rrugën edhe pas kësaj ne do të kemi, do kemi dhe mjaft dosje edhe mjaft procedime të tjera penale, të cilat do të finalizohen siç duhet. Më e afërta do të jetë kjo e Gërdecit dhe ajo ka të vetën dhe aty Berisha do ketë pjesën e vet, domethënë, edhe aty ai nuk shpëton dot, sikurse nuk po shpëton dot djali i tij, punditësh është dhe ajo dosje për të, edhe sikurse nuk do të shpëtoj dot edhe Ilir Meta nga disa një mëri aferash të renda korruptive dhe që në vijim, basi këtë javë jo, po javën tjetër do kemi plot gjera që do të keni dhe ju lajme. Moderanca nuk e ka komentuar fare procesin ndaj Sali Berishës, sigur ministri u shfaq në Kruj, ku ka njoftuar se 336 familje do të marrin shtëpi të reja në 22 pallate të ndërtuara për familjet të cilat u prekën nga tërmeti. 336 familje në Kruj të cilat humbën shtëpit nga tërmeti 4 vjetë më parë, do të marrin këtë fund vit banesa të reja. Kryeministri pa nga afër 22 pallate peskatshe, e cilat janë gati për të shpërndar. Qërë dhe njësim procesin, e do të duhet përgatitet bashkia para 31 djetorit për të njësë procesin e shortit, kështu që kemi mundësi që të ndajmë për festa dhe njërzit kemi mundësi që të kërët. Ta mamë si pago vitri. Problemet e pronësisë të tokës, si pas qeveris, e kanë vonuar kaq shumë rindërtimin në këtë bashkje. Më vjen shumë keq që u vonu shumë bojse. Për zonë, i që i ke vonu me pa javle.
ishte problemi pronave, s'kishim asnjë mundësi fillon më parë. Ja vle, ja vle. Ja vle Vanesa, ja vle se ka dalë shumë bukur. Të çoft thallall burri baf. Ja ka edhe kokën thik kombi 10 milion fitar. Çoft thallall shumë sinon. Çoft thallall burri maf, burr shëri, burr kombi. Faleminderit shumë. Faqet të gjata zot. Kryeministri i la ekipit të rindërtimit, porosit e veta për estetikën e këtij kompleksi. Po mirë është gjë një minutë të vogël. Po kësaj duhet me kushtu shumë vëmendje mobilimit urban. Të bëhet pas të bukur se të ta ngrejë komplet gjithë vlera. Duhet mbyllë fiks se po u la nuk bëhet. Dhe pastaj bëhet krijohen kështu si copa infeksione. Sipas të dhënave zyrtare, në total deri më tani janë dorëzuar çelësat për afërsisht 6000 persona që humbën shtëpitë nga tërmeti. Unë jam Arlin Disa, live nga Gaziantep në Turqi. Ky është ABC News. Izraeli vazhdon sulmet në rripin e Gazës. Zyrtarët në Tel Aviv thanë se nuk do të ketë armë pushim deri në shkatërimin e Hamas. Izraeli ka intensifikuar sulmet në rripin e Gazës duke goditur mbi 320 objektiva të tjerë për gjatë orëve të fundit, ndërsa ministri i mbrojtjes Yoav Gallant ka deklaruar se ofensiva e ushtrisë në Gaza mund të zgjasë disa muaj, por sipas tij diçka është e sigurt. Forcat e mbrojtjes izraelite nuk do të ndalen pa shkatëruar grupin Hamas. Tel Avivi zyrtar ka deklaruar se nuk do të ketë armë pushim në Gaza, ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe Katari po punojnë për të liruar 222 persona që po mbahen peng, një shifër kjo e konfirmuar nga ushtria izraelite. Ministria e Shëndetësisë në Gaza thot se 436 persona janë vrarë për gjatë sulmeve në 24 orët e fundit, ndërsa numri i viktimave që nga 7 tetori është rritur në 5000. Nga ana tjetër, forcat e mbrojtjes izraelite kanë deklaruar se kanë arrestuar 37 anëtarë të grupit militant palestinez Hamas në bregun perëndimor për gjatë mbrëmjes. Ushtria izraelite nuk po kryen sulme vetëm mbi rripin e Gazës, por gjithashtu edhe mbi Liban. Përplasjet me grupin Hezbollah, një grup ky mbështetur nga Irani, vijojnë. Ushtria izraelite thotë se kanë goditur nga ajri dy bazat këtij grupi, që po planifikonte të kryente sulme me raketa në territorin izraelit. Një autokolonë tretë me ndihmë humanitare është lejuar që të hyjë në territorin e rripit të Gazës, këtë të hënë nga vend kalimi Rafah me Egjiptin. Ishin rreth 14 kamion që mbërritën të dielën, të cilët kishin ushqim, ilaçe dhe ujë. Situata është katastrofike në rripin e Gazës pasi të plagosurit në spitale, po mbjetojnë me 1 litër ujë në ditë. Kamionet me ndihmë që kanë hyrë përgjatë ditëve të fundit në rripin e Gazës mbulojnë më pak se 8% të nevojave ditore të popullit palestinez për ndihmë humanitare. Në një video telefonat të organizuar nga presidenti amerikan Joe Biden, liderit e Mbretërisë së Bashkuar, Francës, Kanadas, Gjermanisë dhe Italisë, i kanë bërë thirrje Izraelit që t'i përmbahet ligjit ndërkombëtar dhe të mbrojë civilët, ndërsa kanë ripërsëritur se Izraeli ka të drejtën e plotë për të mbrojtur nga sulmet terroriste. Presidenti amerikan Joe Biden ka zhvilluar për gjatë orëve të fundit një bisedë telefonike edhe me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, ku është rënë dakord se do të lejohet hyrja e vazhdueshme e ndihmave humanitare në Gaza, sipas asaj që ka raportuar shtëpia e bardhë. Kryeministri grek Mitsotakis i ka shprehur homologut të tij Netanyahu mbështetjen e Greqisë për Izraelin në konfliktin me Lindjen e Mesme. Shefi i qeverisë së Athinës ishte në një vizit në Jeruzalem. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis mbërriti mëngjesin e kësaj të hënën në Jeruzalem, ku u takua me homologun e tij izraelit Benjamin Netanyahu për të shprehur mbështetjen e pakushtëzuar të Athinës zyrtare ndaj Tel Avivit. Në këtë takim, Kyriakos Mitsotakis theksoi se vendi i tij mbështet të drejtën e Izraelit për të vetë mbrojtur. Unë vi këtu jo vetëm si aleat, por edhe si mik i vërtet. Ajo që ndodhi ishte vërtet e tmeshme, që në momentin e parë Greqia mbrojti dhe mbështeti të drejtën e Izraelit për vetë mbrojtje, sipas ligjit ndërkombëtar. Ne bëm një dallim shumë të qartë midis Hamasit dhe popullit palestinez. Ne do të vazhdojmë të mbështesim dhe shpresojmë se çfarëdo që të ndodhë. Ndërkohë për të përcjell një moment të vetëm pak sekondave më parë, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar në datën 24/10/2023 ditë e martë në orën 14 ka caktuar seancë gjyqësore të marrjes në pyetje të personit në hetim Sali Berisha bazuar në nenin 248.1 e kodit penal. Ermal Via,
është rrish me ne? Po, Vjoll, është njoftimi i gjykatës së posaçme që ka vendosur që ditën e martë në orën 14 ish kryeministri i vendit zoti Sali Berisha do të japë sqarime përballë gjykatës në lidhje me masën e sigurisë të nxjerrë nga gjykata e posaçme me kërkesë të prokurorisë për vendimin e dhënë për atë të masës së detyrimit për të paraqitur dhe heqjes së pasaportës. Zoti Berisha do të paraqitet ditën e nesme në orën 14 në gjykatën e posaçme. Ky është edhe njoftimi i fundit i nxjerrë po themi nga gjykata e posaçme në lidhje me hetimet e nisura nga prokuroria sa i takon hetimeve të nisura për tjetërsimin e pronës në kompleksin Partizani ku të dyshuar janë dhënë drejti Jamar Maltezi dhe shtetasi Fatmir Bektashi. Këta dy të fundit janë ende në pritje të orës 18 ku gjykata ka vendosur të shtyjë seancën fillimisht, një seancë e lajmëruar në orën 13:30 minuta dhe më pas në orën 18. Tashmë do të jetë gjykata e posaçme që ditën e nesme në orën 14 do të marrë po themi në pyetje zotin Berisha në lidhje me akuzat e ngritura nga prokuroria për akuzën e korrupsionit pasiv ku prokuroria dyshon se zoti Berisha në cilësinë e kryeministit në kohën kur ai ka mbajtur detyrën po themi në vitin 2005 në vazhdim ka ndryshuar apo ka nxjerr disa akte nënligjore për të favorizuar familjarët që pretendonin një sipërfaqe toke në kompleksin Partizani, ish kompleksin Partizani ku atje u ndërtuan më pas disa pallate ku prokuroria ka dyshime se janë nxjerr po themi akte nënligjore për të favorizuar dhëndrin e tij Jamar për Maltezi që përfaqësonte disa familje që më pas kanë përfituar edhe sipërfaqen e pronës. Faleminderit edhe një herë, ishte Ermal Via. Pra ditën e martë në orën 14 Sali Berisha është thirrur të merret në pyetje në gjykatë lidhur me çështjen e kompleksit Partizani. Një shkëputje shumë e shkurtër dhe kthehemi në pjesën e dytë të Newsline. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të Newsline, do të flasim sërish për situatën në lindje në mesme, në spitalet e Gazës. Gjendja është e rënduar për shkak të mungesës së energjisë elektrike dhe karburanti me të cilin gjeneratorët punojnë është drejt fundit dhe kjo mund të shkaktojë një katastrofë humanitare. Në dy ditët e fundit në Gazë janë lejuar që të futen ndihma në medikamente dhe ushqime, por jo karburant. 130 foshnja të cilat mund të jetojnë vetëm brenda inkubatorit, pasi i kanë lindur para kohë, rrezikojnë të humbasin jetën në spitalet e Gazës. E gjitha kjo për shkak të mungesës së energjisë elektrike. Shumica e qendrave shëndetësore në Gazë po funksionojnë nëpërmjet gjeneratorëve, karburanti i të cilëve po mbaron. Nga spitali i dëshmorëve Al-Aqsa në Gazë, prindërit rrëfejnë se janë të friksuar për jetën e fëmijëve të tyre. Kemi shumë frikë për jetën e fëmijëve. Ndoshta këta fëmijë nuk janë më të mirë se dëshmorët që vdesin dhe sakrifikojnë jetën e tyre, por ata meritojnë të jetojnë. Ne nuk kemi asnjë lloj sigurie këtu në rripin e Gazës. Drejtuesi i spitalit të dëshmorëve Al-Aqsa thotë se përtej frikës për ndërprerjet e energjisë elektrike, është frika se spitali dhe mjekët nuk do t'ja dalin dot në misionin e tyre për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish. Pacient me dializ, foshnja të lindura për para kohe, inkubator dhe shërbime materniteti, po shërbim për te kapaciteteve që ky spital mund të ofroj. Kemi frikë për jetën, kemi frikë për foshnjat që ndodhen në këto inkubator. Agjencia e OKB-s në Palestinë ka paralajmëruar se qendrat shëndetësore kanë karburant edhe për vetëm 3 ditë, ndërsa kombet e bashkuara vijojnë të bëjnë thirrje për më shumë ndihmë në Palestinë. OBSH ka ngritur shqetësimin se janë mbi 50.000 gra shtatzëna që nuk mund të aksesojnë shërbimin shëndetësor në rripin e Gazës, ndërsa 5.500 fëmijë të tjerë pritet të vinë në jetë muajin e ardhshëm. Rikthehemi me informacionet nga vendi. Vjeshta e këtij viti ka pasur thatësirë të zgjatur dhe kjo ka ndikuar në uljen e nivelit të ujit në kaskadën e Drinit ku niveli rezulton 9270 metra. Për të ruajtur rezervat, Kesh është detyruar që të importojë rreth 5.3 milion euro energji elektrike gjatë të javës së fundit. 5.3 milion euro energji elektrike ka bler korporata elektroenergjitike shqiptare për javën e fundit të tetorit. Vjeshta e këtij viti ka qenë përgjithsisht e thatë dhe rishit kanë qenë shumë të pakta.
Aktualisht mësohet se niveli ujit në Fierz është 9270 metra. Për të ruajtur rezervën ujore, Kesh ka zhvilluar procedurën e fundit ku ka bler energji me 3 lote. Ndërkohë, çmimi me të cilin është siguruar energjia varion nga 105 euro për megavator deri në 124 euro. Sasia energjisë e prodhuar në vend gjatë këtij viti ka qenë më e lartë, pavarësisht këtyre treguesve. Statistikat e entit të regulator të energjisë elektrike tregojnë se gjatë 8 mujorit të parë të këtij viti, nga të gjitha burimet të shënuar një rritje ndjeshme e sasisë energjisë së prodhuar në raport me një vit më parë, dhe gjatë kësaj periude është prodhuar rreth 4.6 milion megavator energji. Kjo situatë ka ardhur si rezultat i mirë menaxhimit të prurjeve në kaskadë, ndërkohë që për shkak të rritjes së prodhimit të energjisë ka pasur një ulje të ndjeshme të importit. Korporata elektroenergjitike ka zhvilluar shumë pak procedura për të bler energji gjatë këti viti. Gjatë etorit për shkak të thatësirës të tej zgjatur është bler rreth 10 milion euro. Ndërkohë, sipas parashikimeve meteorologjike gjatë kësaj jave pritën rreshje shiu, çka mund të ndikojë në shtimin e prurjeve dhe si rezultat në rritjen e prodhimit të energjisë. Ekspertët paralajmërojnë se mund të ketë një rikthim të shtrëngtimit të energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare për shkak të vijimit të konfliktit Rusi-Ukrainë, luftës së re Izrael-Hamas, por edhe prej shtimit të kërkesës për energji për shkak të afrimit të stinës së dimrit. Bashkimi Europian do të financojë ndërtimin e autostradës Muriqan-Lezhë, e cila ka një gjatësi prej 41 kilometrash dhe projekti vjen në kuadër të investimeve të Ballkanit Perëndimor dhe ka një vlerë prej rreth 255 milion euro. Segmenti autostradës Adriatico-Joniane, e cili shërben për të lidhur me malin e zi Muriqan-Lezhë, do të financohet nga Bashkimi Europian. Projekti parashikohet të realizohet në kuadër të investimeve të Ballkanit Perëndimor, WBIF, që koordinon grantet dhe kreditet donatorve. Shuma totale e investimit për këtë projekt ka vlerën 255 milion euro dhe përfundimi segmentit parashikohet në vitin 2029. Sipas të dhënave zyrtare, autostrada Muriqan-Lezhë do të ketë gjatësi prej 41 kilometrash, shtrirje të re dhe dy fishim të asaj ekzistuese. Po ashtu janë parashikuar 8 kryqëzime, 23 nën kalime dhe 8 ura. Kategoria propozuar e projektimit për këtë autostradë është ajo A, ndërsa qarkullimi është parashikuar me shpejtësi prej 120 km/h në orë. Në projekt është parashikuar mbi 24 km rrugë dytësore dhe shërbimi që do të ndërtohen për të ndihmuar aktivitetet bujqësore, industriale dhe të tjerat përgjatë rrugës kryesore për të siguruar komunikim midis dy anëve të autostradës. Në rajonin e Ballkanit Perëndimor, korridori kalon përmes malit të zi afërsisht 110 km dhe në Shqipëri afërsisht 315 km. Ky riaktivizimi i financimit të këtij projekti vjen vetëm pak ditë pas mbajtjes së samitit të procesit të Berlinit në Shqipëri, i cili në fokus ka pasur realizimin e projekteve në infrastrukturë në vendet e rajonit. Vlorë vion të qëndroj në repartin e reanimacionit në gjendje shoku, e reja e cila u drogua dhe abuzua seksualisht nga 3 persona. 26 vjeçaria u gjetë pandjenja nga efektivët e policisë, të cilët më njëherë kanë dërguar në spital dhe për rastin e rëndu arrestuan 2 persona, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Një vajzë ka përfunduar në reanimacion pasi dyshohet se u drogua dhe abuzua seksualisht nga 3 të rinj në Vlorë fundjavën e shkuar. Burime nga stafi mjekësor thanë këtë të hënë se gjendja shëndetësore e 26 vjeçares është stabilizuar. Ajo u gjetë në rrugë nga efektiv të policisë Vlorës nën efektin e narkotikve dhe në situatë shumë të rënduar shëndetësore. Për rastin janë vënë pranë nga Ultian Tahiri, 31 vjeç dhe Albiceno, 28 vjeç. Ndërsa Gentiano Mehmeti, 32 vjeç, është shpallur në kërkim. Dyshohet se ata kanë qenë bashkë me të rinj në një lokal, e kanë detyruar të përdorë lëndë narkotike
dhe në një prej hoteleve të qytetit kanë abuzuar me të seksualisht. Sipas burimeve, grupi hetimor ka siguruar planet të rinjve gjatë qëndrimit në lokal, e më pas gjatë kohës që ata ju drejtuan ndërtesës ku ndodhi abuzimi. Policia ka mundur t'i bëj vetëm disa pyetje 26 vjeçares. Pritet përmirësimi gjendjes së saj shëndetësore për marrjen e dëshmisë së plot, që do të hedhë dritë mbi ngjarjen tronditëse. Ka dhënë dorëheqjen drejtori i Agjencisë Mbikëqyrjes Policore Ardi Veliu. Dorëheqjen Veliu ja ka paraqitur ministrit të Brendshëm Tauland Balla, i cili e ka pranuar kërkesën e tij. ABC News ka mësuar se Veliu ka dhënë dorëheqjen për arsye personale. Që prej shtatorit të vitit kaluar, Ardi Veliu mbante postin e drejtorit të Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, duke zëvendësuar në këtë post Muhamet Rumbullakun, i cili mori drejtimin e policisë së shtetit. Më herët Veliu ka pasur dera të rëndësishme, detyra të rëndësishme në kupolën e policisë, a ishte drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, si dhe drejtues si detyrën si zëvendës ministër i infrastrukturës dhe energjisë. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Arkeologë shqiptarë dhe italianë kanë zbuluar një furrë për prodhimin e qeramikës dhe disa gjurmë varesh gjatë të punës së tyre këtë tetor në amfiteatrin e Durrësit. Dhe gjetjet e reja mendohet se i përkasin arkitektit të vonë, por ato do t'i nënshtrohen vlerësimit të ekspertëve për të përcaktuar dhe llojin dhe kohën e saktë se si lë si përkasin. Një furrë për prodhimin e qeramikës dhe disa gjurmë varesh janë zbulimet më të fundit në amfiteatrin antik të Durrësit. Gjetjet e reja do t'i nënshtrohen vlerësimit e ekspertëve për të përcaktuar llojin dhe kohën të cilës i përkasin. Këtë vit kemi zbuluar një pjesë të një furre për prodhimin e qeramikës, mjaft interesante. Gjithashtu gërmimet po vazhdojnë disi më thellë drejt galerive dhe në këtë stat ku jemi kemi parë dhe gjurmët e disa varreve, por akoma nuk kemi arritur në përfundimin dhe në zbulimin e plot të tyre. Në amfiteatër janë duke punuar arkeologë shqiptar dhe italian. Harta e kërkimeve dhe gërmimeve është zjeruar, ndërsa puna këtë tetor është përqendruar në pjesën perëndimore të sitit. Ne mendojmë zbulime të tjera, por jemi duke parë se si po na ecën puna dhe si do vazhdohet më tutje dhe më thellë në drejtim të galerive të amfiteatrit, që është një pjesë shumë interesante në gërmimet tona. Zbulimet e fundit, por edhe ato të mëhershme, janë dëshmise në toka e qytetit bregdetar, ruan brenda saj pasuri të pashoqe arkeologjike. Pak ditë më parë në Durrës u zbulua një mozaik i rrallë afro 2000 vjeçar. Ishte kjo gjithçka në faqen tonë të internetit abcnews.al, mund të klikoni për të informuar me të tjera çështje nga vendi, rajoni dhe bota, ndërsa në Radio ABC në valët 105 FM mund të na ndiqni drejt për drejt. Bashkëndajemi këtu.